dyt është me dalë këmzba, në rërë, det, alkohol. Dhe ku bërë ma vetë për qëmë duke të sigur zi. Se, baba. Nësë jam fare kështë më fakë gëtë jam. Fare, ti e që të më ndryshë. Jo, nuk përtoj. Qatë bonë, okej. Jo, dhe unë e lënë në dorë, por që ja jap një vizion. No, no, do vi... Ja jap një vizion, boj. Vishte, po këte, okej. Këta shë unë e mobile, edhe ajo e ti e lënë që do. Dijem tematikën edhe ajo bëjmë a gjithë, në? Më kishtë në pala fiskare të gjatë. Êshtë, është. Ajo të të të? Më kishtë në pala të shpirë. Ajo dijo të më stani të gjithë. Po, të gozë të gjithë. Po, është të të njëra. Shpirë. Mbaj me ndon pia kafe vjetë në gjagje dhe shikoja goca vjetë të gazionit të gjithë për të stanet. A zume të njohën, a zume të njohën, pas asaj, që të tërpë kusht ka rritë, a zume të njohën, dhe sa. Si dhe Juli e njësaj, ndryshoni fjallë dhe rritoni, se është ashtu. Dhe sa. Momentin që ti shkon, beri tek familja ime, nuk e thonë tërpë kusht ka rritë ty. Seksualiteti, duke më thënë që... Ka dy ditë që më ndohesh më ma ngecë, fjallin masturbim. Ty? Dy ditë. Ty? Po mu. Që në ti me masturbimin? Ti, bravo. E ka thënë Juli, me ka thënë mua. Bravo. Po që në ti ma? Ti ma the, ti ma përsërit e pas Juli. Ja, se përsërit. E përsërit e mëse ti e papagall në të shpirë. Ti kujton se duke më lënduar mua, merë fjallë, që gjonë dhe i përsërit. Po sigurisht që e përsërit e mëra. Ore, po i ke në shirit zëmra. Nuk pëta the mund. Kuta përsërit. Nuk pëta the mund. Ti mua s'mi interesant. Iko, e gda. Iko, zduas me të njoft. Jemi në fillim, është bo Romeo për të të majtë nga krau si ditën...